zgjuar. Rasim, faleminderit vëlla, të paç. Më bën lutje të përqafoj shumë t'rujt Zoti. T'rujt Allahu, Allahu, je njeri i Allahut, mos u tut, mos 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 ja veti stres, se do të bëhet mirë, ki me pa dhe vet. Mirë, haj. Të përqafoj shumë t'rujt Zoti. God. Ta çoj numrin tem privat ose shkruma numrin që që të mërzitesh thirrëm. Unë okay. 24 orë të lajmërona kur dush. Pasha bobën po. Mar. Turqia është bukur, isha në Izmir, më pëlqeu. Në plazh. Na s'po më largu pe aturit më orë, dika ketë më largu, ketë më orë që kënina, dika me nejt, nejt ditë. Veç më largu, po. Nga katër muret, vlla, jam vetëm. Alhamdulillah, man. E a pe di pi ku je ki, ku që falë që po të veti, a pe di kush janë vëlla? Po, e di shumë mirë. Janë shoqëruesit më të mirë në këtë botë që ka krijuar Zoti për ne. Rasim, mba ndonjë styrëlaps me vete, po t'u qasën këputja me styrëlaps nga sytë. Mirë, merr ndonjë styrëlaps. Unë jam i sigurt, po s'e bë marak për mu. Mba ndonjë styrëlaps me vete, për zotin. Se janë hiena Rasim. Ik merr një styrëlaps me maj vlla, po t'u qasën këputja me styrëlaps në sy. Mos e bë marak se unë jam i sigurt edhe mos e bë se aty kam ja gjyk çelësin detit, ti ato se shemo, mos e bë marak. Ik te dyqani bli ndonjë styrlaps vlla. Mbaje pse jo, lejohesh ta kesh styrlapsin edhe në avion lejohesh. Se dalin si hiena Rasim. Nuk janë trima këta, janë hiena. E di, e di, e di ti nxokat. Po t'u qasën lëri qorra Rasim. Po Gucci për më dhimë është se so për mua mos e bë marak, se unë jam i sigurt. Jam kështu Rasim, ditën e parë që rash në burg, isha fëmijë vlla, më dolën nëntë zozak, nëntë nga raca të huaj, më kërcënonin tërë natën kur dalësh mëngjes do të vrasim, kam dal vetëm kështu vlla, me dy grushta kështu. Vetëm, nuk kisha nënë, nuk kisha baba, nuk kisha asgjë. Jam mësuar luftëtar unë vlla, tek pu, vetëm. Jam mësuar vetëm unë vlla. Po vetëm një gjë i respektoj edhe ata të racës të huaja se nuk ta çojnë te mamaja ime 28 vjet mërgimit edhe nuk e ka kërcënuar një njeri e të vinë shqiptarë të gjuajnë të vrasin mama, vrasin motra, vrasin bebe. Ma e ka të rasim, ma e ka t'i bjen rasim, vetëm ku t'i qej vlla. Inshallah Allahu të ndihmon veç mos u mërzit, mos ja vit siklet se i çel Zoti qyre, një derë mshelet tjetra çelet. Edhe ti besimtar Allahu ka me të ndihmu, faleminderit shumë sargjit. S'du kurgjë. Edhe ju bëj thirrje krejt qatyne që janë mas tesh edhe shqiptar, që jeni shqiptar, keni zemër shqiptari, lene rahat bre burrë. Lene bre se ka zot. O, Rasim, mos ja bëj qefin ashtu vlla. I thuaj dy. Hajdeni i thuaj, hajdeni xhehenem do i çoj. Xhehenem kam për t'i çuar. Vetëm hajdeni. Mos më fshini si hiena, më dilni ballë për ballë. O zot, deri kur të me shku vlo vlon të rre, të vrat vlo vlon. Qa u bo kështu, u, u ndërprejnë lufta tash që nisin shqiptari me shqiptar, ku ku për neve. Edhe gra dojnë me vra, nanat, nanat, nanat e shkreta, si, e, na s'jemi normal më o burr, s'jemi qa u bo kështu që du ndodhin kështu me shqiptarë vëlla. Na vend më ru, më ru prej shkallë, prej greku, prej këtu, na duhet më ru prej shqiptarëve, më mshet prej shqiptarëve, e. Nuk të vjen njeri në këto raste njerëz. Ku për neve, çfarë dite në orë, ku ku për neve. Njerëz që foni thirrni këta, thirrni këta, nuk të vjen njeri. Është ajo shprehje e vjetër. Ra zjarri në fshatën, fshatin tim shyqyr larg shtëpisë time. Ra në shpinë tënde shyqyr larg bythës time, thot tjetri. Vetëm një nënë që kam, edhe nënën e çova diku që të jetë e sigurt me motrën. Unë jam mësuar vetëm, vetëm jam i vetmuar jam, pa lek jam, po prap si prap nuk ulem e nuk ja jap atë kënaqësi, se janë hiena. Po besoj Zotit, shpirtin ma këpute. Shumë shtirë, të ka me po njëri vëlla të vetë shqiptar kështu, kiamet, e mos me pos njëri që bën kuku për neve çfarë ditë në. Bli në një stilolaps Rasim, maje në një stilolaps, shkruan në një gjë në fletore. Mos tani se unë nga, mos po du me fol, se unë jam më i sigurt, nuk ka kurrgjë hiç. Unë jam i sigurt ku të shkoj. Mos e bë merak. S'po du se jam përcjellin ku të shkoj, apo do Më s'po du me doli para, më doli para syve Rasim. E Dhe di, e provoi di, me unë- zhgënjente tjetri me pistoletë, kam gjuajt me këtë në kokë. Më ka ngele dy cop. Vetëm dy Unë- cop më ka ngelur. Unë po më dhimë shtesë, unë mos e bë marrë, unë jam zi hajt, numër rajnës. Ata i kanë kop edhe hiç unë jam përcjellin ku të shkoj, si në telefon, Jo, si nuk i denoncova Rasim. Nuk Ha? i denoncova, nuk i kam bërë denoncim. Janë jashtë akoma ata që më gjuajtën. E, po që ajo ke, shko dinancu o vlo, shko dinancu o vlo, shko, shko ngoqit vllon tënë, mos e, e mos e lënë unë tonë, mos por se gjyno o vlo. Ti kështu ashtu e ko Kam bërshis lëviz nënën, e lëviza nënën, motrën, edhe beben që kisha në shtëpi, lëviza. Unë jam vetëm, vetëm jam. I vetmuar. Tek ku. O goq, unë a ditë që më kanë marrë policia, dhe që më kanë thonë as mos me hi mo live, as ku po apet që më hije. Su shku as një muje Jam gjithë. pa psikologu Rasim, se unë nuk do isha Po. fut live. Psikologu më tha se rri, rria në dhomë, rria 5 ditë në dhomë të errësirë pa fol me njerëz, pa hëngur bukë. E më tha psikologu se nuk pi hilaçe, i refuzoj hilaçet, vlla. Më tha, komuniko me njerëz në internet. Më drejtoi psikologu, vlla. E ka zënë drejt që s'pas ka gjo ma shtirë, se me po një një vlo të vetë, i ki gjendje edhe s'më një më. Morë kuftë, ju që Nuk keni dua edhe ndihmë, nuk dua asnjë lloj ndihme. shqiptar. S'qyri bli me Rasim, nuk dua ndihmë, vetëm dua muhabet. Vetëm të shty natën, jam roje nate, për Zotin, s'dua ndihmë. Vetëm të shty natën muhabet. Për Allahun. E mbyll live-in tani të marr privat, flasim privat. Wallah. Unë ku me ta shu numrin ose që ma numrin, unë të thirë si të Okej. vrim, me thirë, ta dho besën. Je. Natën. Natën, ta dho zemër, tu.